E ka rrëtë edhe Klevjen, no? E ka rrë Klevjen e brother shpulla më dekshën. Desi i ka, edhe s'ka këtu as dorë mundësisht. Ja, jo, e keqa me tresh ashtu sate. Era të mo, da, po, po, të po të shaj shqipsha, shaj. Po, dhe jo pse në shaj, ose më nosh me u kthy janë i sen. Ti ju interneti, ti, ti, ti. Po, Ti mua apet kjeti me këtë internetin, ja ki shi motrën. Po ka me drekit numër. E rrahen edhe njanin 5 maj. A në gjëre, pa të edhe njanin e... Pa të edhe njanin 5 maj tjetër, ja, artist edhe aje. Rrahi Don Gjonin, e ko, rrahi edhe Don Gjonin, po lesa as s'ka qef me e dëshin me, me për karrierën. Ah, E ka rrah edhe Don Gjonin. ja ka bo zoti risk. Ja ka bo zoti rresk. Rrahi për të një merë që tash ja ka bo zoti rresk. Shë ku ti rrajnë edhe... Po, Shë ku ta rrajnë edhe vinzin të nemi, majnë e mend. Nuk, nuk janë gangstera ma për Don Gjonat, ata janë për muzikë o plak. Shë ku ta rrajnë, shë ku ta rrajnë edhe vinzin tash. Ja ka bo zoti rresk miremi. Kishte plakun deputet mora ai, Qa ka finemi? Kështu dhe prokuror se thash deputet. Ja ka bo zoti rresk që tash me rraj edhe vinzin. E ka Kishë dalë ka dritara e banjës, e kishë nëzënë dritara e banjës, mrapa, i kishë shu finemi është pagure në kam, pas e kishë kap mirë, se kishë dalë prej dritare vogël, në një hotel në Kosovë. Oh. Ishin do të çunat, kanë kujtu se janë në dhija, sa aty janë shpërnda, i Respekte finemit në anën motë, i rrahi ka i rrahi. Qa vjen janë si? Në Kosovë, në Prishtinë. Pa mirë më përrinë edhe shumë ator burë ato finemi këto, normal i kanë kap keq i kanë rraj, kanë qimë bë. E këshin që në spital më atë tipin. Po sa është po trini meri për grusht, o plak, po trini meri si pill. Oe, oe, brin, oe, ju shifsha, rop! Oe, ju shifsha, motrat! Oe, ju shifsha, kalamajt e veqit! O ju qifsha nipa në besa. Ka dhe finemi rrahi ton finemi shiu rote rrahi këtë qafat mora. Pa mirë, Bravo, po, bravo, bravo. I gasmu me fjallë. A gjanë, mërë.